Dash prap, dashur miq, e bashkë me mu me Elmirën janë tre mësafer. Ata tre janë që shtu për mas me. Halo. Halo, halo. Halo, të po më shumë firë. Në shumë ta në uve që pej. Ha, shtë telefonia ma. Në shumë ta shtë të a... Jalisi. Halo, Gema. Jalisi, gërë. Shkemi, shkemi. Në shumë mre. A është mame? Jo, s'po. I thash. Ha? Ty, o stanin. I liri. Jas. I liri, thashme, ne, dhe në 7-8, më nëshme nejtë jashtë. Hej, mirë se nga keni orë dhe sanë. Alla, ma mi pjemi ta? Mo, të janë bjefim. A i këtonë dhe mësë këna qitë leda, shkaj në unë atë azot kjerë. Pa i të kafirë së të diska kokës. Lirë. Nase, pas ma ditë që e mërë i kështë njëtë. Mirë që gjetëm e nërë, pa në dirë që nga këni thirë që nga të ranu të vlo. Hajde, të rrej. Mirë sërdo të apet. Sa mirë së nga e rrët, për hirtë porë. A për hirtë porë. Për hirtë porë, dhe shumë e bukur. Se ku me nuci qa që ma dhe koka. Që shpëndi është për hirtë porë? Së po fujë. Si shpitame. Valadi, që shpishtin kur vitë gjithë, ashtu, si shpitame. Si le zesh? Po, valadi. Mirë së nga e rrda, apet. Dakës ti për hirë në 7-3. Dogëzën, që di, ja këni apë qelësat e zyrës. Qelësat e misionit, kur dënë vjen, kur dënë shkën së kërë. Irma këtyne herë. Pa Irma, dhe zëtë nga kënë të Irma. Birë ku i, hajde në shkën rritë. Hajde. Në isë me Edmirën për e porra, po? Po. A, po. Midash njëzë, me balë. Midash njëzë. Hej, për fullim, për që në patë në temë. Kjo për prej e këtë gjëve, la më musti një qa kokë. E më superak në sen alive. Që qa kokë gjëve, që. Jena Allah, e valet, dilë qatë të prej ki playback, dilë qatë. Dilë prej ki playback, dilë qatë. Më se jena Allah, për më pasë zotë. O, dega! Kështë që e valoj. Aj, prego një të zgoni. Dhe që ato se shumë kështu glosë, atë e ma qiknej. Me o bro, atë e më kishti siklet. Ata di qovën për njërë të fundit. Më shtani me bro, se qëto është trip e misionit, për në mërë, këto është WhatsApp. Vesh më prej. Vesh më prej, në bërë. Vesh më prej, në bërë, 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 Që e qështë për njerë që dinë anglisht. Që dhe dinë anglisht. Hade, për janë njësëm të. Hade, po së të rezështë. Qërë e nërë, se ftesa mjëra që në këtë thiru këm pak. Abden, projekti me si... A, Petër, me... A, për të një dhe që është... Me që të më ishtë... Po, me që të më ishtë një intervjist mërë, po, hajtë mërë që që... Po, baje, si s'ko një dhe U kështë në ndajmë kështë të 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 të. Projekti me Simin, Word, për një me Word pak spontanisht i nakun, o apet, u mbita të dhe thonë, s'to morrë për mje, i nakun në Gjermani, i nakun në Stuttgart, të ku preferme, u këna posë një koncert në tre, edhe mas koncertit që aty në backstage, të bu mua beta, e pëbujna na i sena, pëbujna e s'pëbujna e pëbujna, këtë dhe ke jo me juve, se bujna se du të mjë dhejze dhe juve, e heke të farë fleshat ka prullit. Për në me a? Po dhe për i karo ma mirë se këna dhejze, na? Edhe në gumë që të instrumental nga përqej, shumë, ma ndë e ardhën Prishtinë. Kushe bune instrumentalin? Instrumentalin ka bu Dongima, një producent i Zvistrës, në bashkëpunim e njëve dyve. A i në faktu ku në gasme një farë mjëre, po ja ka ashtina dhe detoj dhe ja ka ndruve në muzikës. O, e s'kime full, vishë këmë full. A dhe pësa më fillem të misonit, këna bu në pja me nukë, mësë mjëllu me full. Pa në që u kërë. Ja, dhe që edhe tani, këna pas si dem më të vogële, këm pas para 7 muja ata. Tani u kalzova këtë në kërjena konë që ata është të të garta e përqirtën shumë, tanë përboj ma ne i kënej. Po i mirë bre, se po së kletohë të bale, mision e shilë. Edhe, që është edhe puna tani, vacova këtë në, këta istin durët edhe këta punun edhe këta instrumental. Në shumë ashtë i duke që ta demonstroj, që në shtëjnë akon. Ko, kështë, dëshësh incizimet i gollë. E mërë më pollë. Më thonë të jesë kjo për i muzika. Oj, mire, ti me kom pas kjo për muzika. Pa e di unë e dhe qaj, unë i kom vesë të më prishtin se që janë kom vesë të ashtë. Në se mujtë vëndet asë lipion. Lipion. Asë ka të katunet e ka qanikët që një kom vesë të më prishtin. E vërtit, jo, për një mes që në kunda, sërë gjithë që në ashtë akon të bashkë një. Muzika në këna bo, prej, muzika në këna bo, incizimin e kom bo edhe në mixit masterin e ka bo shukë jam, Don Gima. Qaj spotin e ka bo Gaddafi, XL-ave. Po Gaddafi, e kena bo Nëlqen.
Kena kom për... Mai fast, po. Kena për formu në dogzhe dhe një kësisht e kena shpyt dyros. Ah, ok, dhe po. Dhe rrugë e tri pun. Po. Një rrugë e dy pun. Po, një rrugë e dy pun. Një zëgje dy gura, që është një vazhure? Jo, një gure dy zëgje. Sa me dy gure, me gjë zëgje një rrugë, nështë apo me tjetës në rrugë, a i shumë. Me zëgje gjë ngurë. Qësh pja dilli me menazhu kohën me tripat e më... Qësh më duke dhejta që një durë që... Qësh pja dilli me menazhu kohën se pjenit nga rku me nënstop në përmromje? Pjo është dhe më thoni në aktiv, haj me dhet haj. Po, është të vërtet. Sam, të falë se... Unë kom shtirë pak se më ka ardhë dëqysh shumë shpejt kjo puna. Se nuk e kom pas, më një kom këm ka dhejës, ka njerë e thëmë gjithë 10 vjetë kom punu për 2 vjetë kom dhejës. Dhe më ka ardhë dëqysh shumë shpejt, të punë e kom shtirë pak me menagju kohën. Edhe kom shumë lodhja në e kënej, non stop të tur. A ke pritë që të nga rkesh që kine pas? Jo, dëshysh jo. Kom ditë që kom e hec ka pak normal, po qa shpej, qa shtë, jo. Edhe kom pak shfstil me thonë, këta në ashtë a kanë marrë dorën ma mirë se one, po qa shtë po mënona, dëshysh. Edhe kom njësë edhe mua mbjetu ka njërë, flejnë për aeroporte, në për aviona, se s'kom. Se shtë ndodhë koha, nuk kom. Nuk kom kohë ka njerë, besom, do të më shku atje shpejt pej koncerti, më bjen do të më shku shpejt drejt në aeroport, se... Atë kohë më përshamë me qëllit, a kina i kohë, përshamë që këshur një filmë, kur ke këshur filmë për jetë fundit? Mes përshamë, kur s'kena shumë koncerti, kur s'kon koncerti, përshamë fundjava o gjithë, i kom... Ashtë sërë. Kështë po më ka... Ka e mërkura, ka njerë, e tja që atë e kom pak si përshimin që zaj, shkoj shpirtë. A, pe të përreshe? Po, punoj. Kur ke qyrë film për jetë fundit? Se di atë ditë për mëj pesë në këtë zekërë. Qa ditë ta? Po, e dhe shpina që atë në peli. Pangjyra, e fundin e ka qyrë dhe i fund pangjyra këmën. Qa që këtë edhe akon dhe një ka do një shkoj. Pjem të... Po, qa, qa këm bone? Te, je akuzum që ke bu një aksident, diska para një dy javë dhe kështë bu një aksident. E pa të shkel një plak me bicikl, diska ka ndullë, qa pa të buhe madhe në përlajme, qa ka ndullë, qysh rastise, puna. Besoj që si ka kalzu as njërë të një komorë dhe është. So da dhe të e plak o sështë? Sështë, po. Qysh... Se ma kujtove e nërë. Qysh, ku këtë shku, qa ndullë dhe? Ja tash, më suprek, vo, kjo është emision, na do të me full të drejtën para publikët, unë jem gazetarë, unë do nga me tregu drejtën, qatë punë e këmë, unë e këmë të për një producent që më thëtë me të pitë, kështu më vjenë keshë. Që kesh kjera të plakën me pëni? A, që e? A më duke të kuna e plakën, a me kësi që jetë zvetë, që shbëdo në atyre? Ja, e mu më më shkemi. Po një plakë, më flakë drafë. Shmo si a thërë një mërë njerit, që... Para me no, qëfar tribi me dollë, me shqin stash me qo. Qaj me të buën e me kështu për mëmbromje, se spelot qipën e fërë. Në të buën njerë? E në përmbromje? Po, dhe në përmbromje. Në përmbromje si shre muzikë. Po është nëllë shkujna kujna punën tonë, një morën porët. Të më nëna me lesi, më të erë që në ka 5 erë gru. Po, ka 5-6 erë, minë zi, shqyr Jo, sërëzisht, po kena mrome, sërëzisht. Me dhejtë. A e me këqyra alesht, na ma shumë se semi nuk kena. Po me ne i kena mrome edhe na dhe të përkurev. Ja, këpër prude kemë. Po, kjo del jashtë ma shpesh, apëtin, se është ma i kërkume dhe jashtë Kosovës, në Zvistrë, Gjermani, nësë qena ma të kërkume në ato pjesa. Ne jena ma pak. Dhe po ne me këllu dhe të ma shumë që e cekje dhe vetë ma herët. Po na jena punë, jena mësunjet, që ne jem Me full realitetin s'po paguin ullo, s'po paguin që atë shpim s'o kemi s'tu në veti. Po jo, këta o sa vladi, s'u shpim. Edhe Prishtin, po ta ofrojnë që atë shpim që kemi s'tu në veti edhe meritën që atë shpim, ba pëdim po të kuptojnë ma mirë dhe po paguin. Po, edhe nështë ta që ajo është arsia, pëse pëllqyna muzikë ma shpesh Prishtin. Po dhe jashtë kur dollim, Gjermania, në Zvistrë, kështë edhe të pagu me qëmim qëfar e na dojnë, ose edhe ata e din që po investojnë a vete. Nështë atë që është arsye që ma shumë i naftë të fokusum në Prishtinë me në shumë muzikë, po dhe projekte cina të ilonon është. Për shumë, kjo me Semën është të jetë shumë mirë. Semën e ka atë unë që kam pas një bashkëpunime me Fajterin. Po, e jam iftum të Fajteri. Po të që është shumë muzikë, e këra folë pak, është shumë muzikë hip-hop, eron, të që është për qëta është kohën. Besoj, veç me dje këtë kongën, edhe këna vendosë njerë të shumë, nashtë të ndryshojmë, bojmë një shka ma të butë, po njerë për njerë, po e këna kry gati kongën, këtë veç mikë, si mas tjeri ka metë, edhe mu vendosë që ka mu bo. Që ka më rena në kongën tekst?
A ka nai trep shumull që i thut dikujnë në formë? Ja, ma shumë trep, si kejt mua bet, si me thonë, si Medellina, diqysh ashtë qashtë stili ashtë. Po, nuk e diska e dish. Edhe në Medellin ka pas do pjesë atit? Do pjesë, do pjesë. Ja, këtu s'ka pjesë, që vesh refren, fajteri e ka, në ka dy verset. Okej. Të këshurën fajteri, apo në e ka ju. Pra e të zgarantën. Bete të shije dhe atë se fajterin e më këgja ka bu... Aedin, ko nga Aedin, kush ka bu tekstin? Ona. Ti, që ke doshtë me thonë me Aedin, kujna me thonë? Se di... Kjo... Aedin të vetë, titulli... Kujt po ja ljun ljojën seme? Pre, titulli me ka të drejt, për titull kena fol, tre tët jena mytë të donë, ideja jena mytë... Cire o konë ideja... E pijemet, sigurisht... Akon jo ideja e... Qysh ka doshme? Jo ideja e më kërën. Ideja jata? Oke, ideja këtina që tas... Ideja më kërën e luna e den për një arsye. Edhe pëse këna vendohet stret kështu po... Që ato e ko fjollin që e zgodë ma shumë. Tjo bebe, a e den... Abdin që atë pjesë e zgodë, edhe automatikisht të inkrybisht nuti si me përbi të relaxte. Si me përbi të relaxte, po më den. A e den që jetë të bënë stres. Po dhe po që ajo ku në është ta fjolla kryesure. A e den që po më bënë stres, do me thonë, se që atë e kom pas pak si idejnë që atë kohë. Kër kom bo, kër kom bo që atë alë muzikë, dhe qysh më kanë nejtë pa më pop të më bënë stres, pe që atë e më inspiru. Tane, kjo e den nuk e përfaqëson qatë shumë, veç... Jo, se përfaqëson, po veç ju koni vetë nga fjonë kongë që është ma me thekë shumë dhe me thekë shumë. Se smëshim me javu stres, për shambull, emrin. Shumë negativ. Kongës, shumë negativ, ose... Në krasë me tim kongës. E den, u pajtova. E lojën kujtë për jajlion? Lojën a ka lu manë serit dyrë që tjove, ka qenë për 150 euro. E ka posë dysh gullgull. A ti posë dujë dysh gullgull? Ja, bro. Dysh plus malë, dysh plus dite. Realisht, na jena pak... Në Milano. Unë e përfulli për dogzën dhe për vijet e lujna bastore, vishjume të prushtu. Për që nga qëto se na jena... Po përdoj se herë që shkën darë me kaldu drejt. Mus kaldu më të drejt. Mus kaldu më të drejt. Një që kanë kojshia të në zirë. Se herë që shkën darë. Nuk i kom po njëherë të nejë që atë gjithë onës me një Unë një dit. Ja, si kjallu, një, për njëme, se na e duhe na futbolin tje, për unë e dojë që si do mësi na të kallë kështu. Po, po, nështë që është arsye që i këshiru futbolin pak me ma me ndjenja dhe qysh. Edhe për njëme, me lu një eurë, dy eurë, edhe përshë në mëj me të rajtë, se një eurë, dy eurë, jo, për me 5 eurë, 10 eurë. A për të qëtë na e lujnë minutë në letë, në një minutë në letë, në zena, për të emri fardinit dhe shantë. Letë rritët kjo pak. Ta mon puna, para mëna. Ati ka si pastore që a vas. Se kom qef as futbolin e kom pas qef me Niko, sas nuk e ndjeki. Kisë si që qa? Jo, diqysh nuk e ndjeki. Po së të ik balbë që me ndjek, a, kështë të. Sas nuk luj, ka njerë vesh kur mështin këta dë, ose kërë kom që shësnin që ashtë të, se jom shë. Jepen apo shëpë, në mërë shë shëna ashtë. Më imponoj njerë. Po një dhe të njënë pastore, ke gora me shëpë, që lujte me shëpë? Ke gora të, ja zbarë dhe i shëpë atë. Ty, shumë kështere të këtë brena, për e? Allah, i këto fjolli o kejtë kundër. Jo që bubi ka të ndo, jo mërë kejtë kundër. Bajer tiza të dhe këmë ditë, vëqë i tiza basturit të javirë edhe që ka bu... Dishë i pari dhëtë, edhe këtë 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 Që i hokej e vlagë, para me nërë. Ja, përneme, a i gore, a i gore, shena, shena. Ja, ja, sa më më puna, vesë. Si kom për e herë të përne vise. Jo, kështë që i dini, dhe të me pojë. Zdhe të më mbrojë, diqish. Kjo kë koqe me lu tenis, e ku mbrejt. Êshtë i fasionu mas tenisit. Në rëgjë federeri në dërë. Federeri. Që ja patikat e nadollit. Po përse është të patikat? Tire mi zhyra, përse. Kongë frikrefer pas shumë kërkesave në zërë bëj frikrefejet bashkë me një Boston. Bashdim këshaju kësha preferu me mu kongën të tonë. Edhe me këshyrë qa kena bu. Nështë në shonë një poshë zhutë, nësë vishaj gorin atë bu. Sa, pas kongës i komentojnë adhe i bistile po. Qa shto? Mirështë, ndjekim kongën. Qa bëjshë që ati me që ata e zhjamë që ati edhe ide? Kena dush. Kena pjek shtolë ba. Shtë në pojnë ba. A ko e Sasha? Zdi e ku në pjesë, jo s'ko, nul qenë qa s'ko mërë, nul qenë që i të isë del gafurat vetë, mirë mërëma e një përushim detit, qështë e në dëstonë vetë, në gafurat. Qështu ku një. Jabej në akun u ku në pjesë e skenës. Po skenë. Sa be qëllin këllin? U përde u ku në pjesë e skenës. U ku një ko që natën u bëjke pak maftaft. Një qka? Një ko që natën u bëjke pak maftaft. Së ku në për shambull, q
çatë kokur u zgjiru natën me dalë ma isë mrenshme. Po ma fëtë aftë këna dhe jesë një zjarë aty. Pak më romantik. Zdra këtë ka që rejlin këtë. E kom presë asë. A ka që rejlin që këta? Po mre. Dyqysh po. E grupi Aurora këti në e kanë qitë? Lele ka që rejlin këtë. Akon. Akon, o bret, po mirë full bret. Akon. O, po shqyqyrë si jem fema, në zët. O, he tata. Pse? Pse? Pse ti kësha ngrë fjollë? No. E, pjenë. Dax, Dax, qëfar pjenë? Ja po shkaj. Dax, e. Ja vetëm ja po shkaj, digon. Mas qëti bashkëpënime. Shkaj të maki. Ja, më shfar, tjo se shte shte. Maki tajnë. Qa kime bo mas ti projekte ta, shka kime bo? Qysh, kime bo, a kina me bo? Keni, kina me bo. Kina me rëndu bo. Kena me lyta shpran verë balë në shpe. Ba, a dele me rëndonë për gjithë që një duhet të dojnë gjithë. A kam pak studios të në nevoj. Balë, projekte, enur, projekte. A dhe bëbuna ma serios. Projekte, ta stifë se më thujna projekte, du dhe është banesa, na i zemë, po kongë, muzikë kena me bo. Bashpunime, kena bashpunime në radhës me Morenën, gjirohet me 15-16 majnë në Istanbul. Edhe momentin që kryet, edhe psa jo ka ngunis shumë ati, për Mrena është jetu atje, ta është i ka pas dhe pun të veta. Edhe kena me gjiru atje, do me thonë, ka nga pso ma shpej që mundet mu kryet del. Qfar teme e trajton ka nga? Për femnat është. Për femnat? Po, është ka nga ketë për femnat, do me thonë, që është femnat e mbizitrojnë një klap, edhe mbizitrojnë gjithka. Që është s'ka jetë pa femnat. Për qenjen ma të bukur në botë? Këtë temë e kena zgjedhë nga bashkë me Morenën. E kena bënë të, do me thonë, në studio të Prajgo. Tekstin e ka shrujt Uke, nëse nuk ka bëj, po, Uke ka shrujt. A pëtën, do me thonë, e kena të regu Uke të shmarë temë, përdojnë, a qa përdojnë, a me pas qa i shkën Morenës, e zë qa se shkën. Edhe e ka bu aj, vinë melodike e ka bu, prej, do me thonë, ka nga më përgjësi u në studio të tyne, u bo. Kanga është e përfundume që 2 muaj, veç që s'botin tash. Kina t'ja bo. Po një se ko gjamu atë e këne njësët. Po po, shumë atë ju bo, po që ashtë të... Po... Ajo pun të vetë anë tona atë dhe s'kena mujtë me ra... Me një kështë... E kështë në ka dollë klip. Që kjo është... Se me bu kjerë? Po ne, se një të në kuni këmë shumë atë të rësa e partët këmë në halë. Sam, po këna po shkina, shumë kong tjera. Ishte kryshy një balë që... Mos falë që s'ninë, sot e kryshy. Sirat ka në konë komentet në fillen që i keni marë për projektin Aiden, për konë. Për në komentet më interesant, po. Ty që t'i ka njep komentet? Mu përsham më kanë thonë ki bo shumë komerës. Që shkash. Sëta janë konë dhe që ki bo komerës i ki ndrua, vëtan. Po, unë e konë nga konë mëte, unë para se me bo, faktikisht, dhe që kanë këta reperat e kanë si, jo si, se me thonë, janë njësi pej underground të dalin komerës, unë e konë bo komerës dhe në salë shumë para se me bo rap hip-hop, o konë ndryshe, konë pa s'ke ndryshe. Ta ne, konë hecë me trap, se me thonë, me rap hip-hop, me trap, me qatë zhëndër konë hecë, po, se kvalifikoj vetën me një vendi, që është bëj gjithë, e kom qef me bo muzikë, jom kësho i... Gjithanshëm, se më edhe me knu, më edhe me repovat, më edhe me knu edhe për femne, edhe për moshtën, nuk e kom problem pëse me gjithë. Qysh moshtë e bjëdo mirë knu bala? Po që është të problem? Pse me vu ven këtu vetën me një veç me një vija, tam. Është i gjithanshëm, jo për një me e këna vrejt që është i gjithanshëm. Reptur është i mirë, refren është i mirë, a pëtën me këtos mas të kohë këna mas problem me bukë. Adhe ta një koha, edhe plës o konë edhe një fakt tjetër që one para nashta tri ave ka kom qitë një kohën tjetër, që kejtë full hip-hop, foli kejtë senet tjera, kërkush nuk ja ka vu veshin, as kësh nuk ka thonë nëjë sen për atë konga. Po kërë qita këta, që ta zhu bo, pëse bë bënë kësha, se pëse bë bënë është ta. A para tre jave, jo hejtira, për të shysh para tre jave, qita komerë, ashtë rep, pëse nuk të nëjë senë. Pas kësë është komerë, qish? Po të shysh edhe që është ta komerës, edhe fjallën komerës, na i gi, e kena komplet e kena keq kuptu, komplet e kanë zdiva. Komerës është kërë komercializon një senë, s'ka lidhja është s'far zhëndri është. Qashtë? A këtë të ne e kanë bo zhëndrë qatë punë. Po, komerës dhe me e thanë nësët... S'ka lidhja. Qësh inspirojsh kërë shkru një tekst? Po njëm komercialisht të me ndihës. Në barët kanë janë, përsham Midelinën e kombo diqysh
shumë hop-hop më ka ardhë, jam konë Prizren, e kam edhe storje këto, po storje gjatë për pishkurt. Jam konë Prizren... Meri ka autostrada këni. Po presi me vatitrë, me shkup. E kom bo, jam konë Prizren, jam konë kompost dhe... Nja dit dit atje kom nejt, një dit faktikisht kom nejt atje, jam konë Prizren, jam ka ndodhë gjësani, jam konë... Më ka të drejtë, më konë me një qikë edhe sa kom dollë pej autobuzi, se kom shku me autobus. Rungës to. Prej të rëngës to, po autobus. Sa kom dollë pej autobuzi, më ka thonë pse po vesh pantolin në gushta. Edhe e kini po të... Po. Pre thonë në qatë lapë. Po. Edhe ka shumë fjallë që atyë që janë në qatë për ju. Ka njëherë më kapë që ashtë, anë nuk shkrujsh praktikisht, asë njëherë nuk e marrë telefonin me shkruj një resht. Se dy qyshe i kom si historiet vogla i moj ment gjatë rrugës ose ku jam me shësni, tani kur shkoj shpe, kompletaj, po, e bëj një muzikë, dy qyshe. E kom që prejtë se ma kujtu një lafe dhe të me shkruj. E që konga të iksi soj kongës ka e inspiru? Kalzojde, ka bo stres. Po e di, po, ajo po më bën stres, na i femën ka bo stres, a bu? Jo, jo. Pa, pa, ha, sa kam gojsh punit. Kush më bën stres tjetër në resa? Me ke bo një lepë, po, fudin, ajo ka... Po, jep ja porët e YouTube-it. Jep ja porët e YouTube-it asojnëm. Nësë më stanë... Po, dhe bërë e sarë verës, ja bëjmë vizën, më, ja bëjmë vizën. Ja, ja, me lona... Na jemi si në rahatë që të në moza po hezë. Po, gjetë që jo. Nuk ka dhudi që ka kesh në me mu, po shkëm qore. Hajtë, fajtë, fajtë, ka dhudi. Qërë. Mamja. Pse specialin ata dytë kështë? Pse specialin ata dytë? Non, Mirjam, ku më hongër buk, shët, një valla shumë hongër ale buk, po pretendej më hongër kër të kryin misionin, Mirjam, ka me shku në lokal. A kina i jak në adukës me vete, se zakon është tire, nesh di qka se ftoft. Po jo vallon që të që shvëdukët, bënd t'i bëjnë korrekina. Qëta është e vrejnë veç kur t'vlogësh? Mësorën të se unë tush, po më vete për ty, ta pësi ka prej flëkt minival. Moshke. E, që e thë, ka me kaldu di qka kini me kesh me mu, po? Po që i buoni telefoni nëmë. Se fillë me lidha me nonën tënë, ta një dullim të nona e ti, nona për 8 marë. A, është dita nona pësët? Për 8 marë. 8 marë, pësët, waaaaaa. A, dhe që nona e më kjeru më këtu që... Nona e më njësë të rekordit linje. Urime, a? Urime. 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 A, është kuj nona për kjeru. E, që shtu? Nona me që ti bali që tur të kështu mi dollë. Për të gjithja, jo. Cile është dorota që ma e mirë që i keni më? Dorota dora, pali. E kanë zonë etiketë. Dorot batë mirë s'ke posë. A meni ma shma i jep një dyrojte? Ja, po më zilësysh. Ja, më Allah është nuk barë, është nuk jep, është nuk barë. Da, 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 me kalë dyrojte. Asune që partit si joshë më rëti. A s'kom dhonë dhe qynë shë bësës. Qka? S'karom i jep. Shënë konë rëne, ta? Jo, jo di që s'kanë konë rëne, po s'm karom i jep. S'ka dhonë një spes. Normal. Dhurata më e mirë që e keni marr? Dax. Unë jam kimik. Dax. Po jam. Sam. Allah, dhurata më e mirë që kam marr. Plot një mikrofon. Pe djalit hallës tam kur jam kon në chat kok kur kom nisë me bë muzik. Ah, okay, cool. Dhurata më e mirë është. Ma ka pru mikrofonin se s'kam pas mikrofon. Djalit hallës tam klasën e 8. Edhe që ajo që dhurata më e mirë apo ndrojmë. Apo do më. Ja, ja, ja. Ti jo më gabo mund të më dosh. Jo, mos sa të bëkazë. E di vetëm me super lefakë, më duhet të shëtoj gjithë shikimin. Ti mi rapi shmën vallaj. Jo, sa. Ja ne po rrisë ashtu. Po. Ja po rrisë ashtu, ne. A dhe sa bën? Bish pak po nime, por këtë njerëz që ndon apo seriozisht, se po nime po bujnë gjëza që po duhet pas. Të shpjan më atur. Na, ja, ja, na. Të shpjan. Ma jo, bëj ato vaj gojë, po nime se i kena postë intervista së dhe na bën rrodh pak në për DD, çapo di erdhën të po. Jo, u gzum që kena marrë ti, apo son. Po vallaj po. Se realisht u gzum se këto shprehëm leshëm edhe qama e fort e em shumë mund. Fort mund të mëzuta e reboft. Ane, mas emisioni këna bukën, që të bukën. E kena, e vërtit. Ka bukë mas emisioni, gjithmonë e këna shtrusë atje, e këna... Qa kësë të burania? Burania. Burania. Burania kësë të burania. Burania, mërë. E mirë t'ja hanë burania? Jem shumë halëthe. Të shëndeshme. Hej, edhe një pytje për fund të treve. E kena duhe i lënë së gjithë në emision. Mo mërë mena, kënë e keni pa e po ishë. Hajde. Nësë ka që leqam jep. Emisionin e krynë, jo, zdi, qa dusht jep. Qere, pa shas, zotin se kumë povish, me menim tem. Hajde. Me menim tem. Kapital ti i majkë, qa dyke shti në kësene. Po shalona për rrëmë. Dhe, laj e ka pa e dionet se qa tjerë. E ka shqyrë, zotin e ka shqyrë. E ka shqyrë sigur të ke këqyrë.
Po zhut në qëlloj e të bajkore, bajkore të bugara. Sja ke qëllu? Pa shua zhutin po? Hajt kong, cilat jën kong? Bire, ke po që atjen të kërë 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 Para 3 dite, bro. Qyrbe para 3 dite, më të pendrë kanolë dhe televizorit për venja. Me thoi kështu. Shumën mi prejtë, mi prejtë dhe 2 dit. A, po, po, dhe 2 dit. A, i prejtë për njerë se zbën. Ja, a. Dhe të mordë, zbën më lozë, dhe e i për mu. Dhe zbën natën mi prej. Ja, si di. Mu po mbjak kam janë që shtë natën. A, i lo për zinë. Dhe të mordë, zbën më lopal. Thujnë plokat se shtrejtuhet nota, shtu thujnë. Po? Më lotë mortë notën, te e të zbë me lunë gjomin e bajnës qelë, shtu që kujdes, edhe grealicës stelin e mesit zbë me adhesko. Ti kishtu parasysh. Edhe nëse adhes po është një tepe do të një asit, mësë mësë parketin. Edhe në shishë ujë do të me lunë qelë, ka po kështë e fatajnë. Posh zhutë në aqiluat soj, pa shazonë në temë që të në aqilu nuk e... Do shta me dhe vetë, kush pëthu që ka me fitu? Kapitali... Na, jo, dhëti ka me arra ma shumë të mirë. Shko në e farë. Kapitali me 100 edhe moj kime... Me 200. Moj kime Katile. Katile. Po, so. Cila pëthu që fitan? Konga? Po. Stash është në njerëzit votojnë, edhe 3 minuta kanë 3 pamërë. Që dimi fulje qëre kapitali, virës ka posë. Jo që po me të 2%, po... Kapitali qësa e ka qëtë kongë? Që një nën muj, qëtë diska, edhe katilja është... Ma shumë e ka... Jo, që një vjetë e kongë, ma shumë e ka... Një vjetë e gjithë, një qëna e një qëshishe. Ma bo baja që e kongë. Edhe pore, pore tjetër, që dujon për tjetë. Një shumë, edhe kjo katilja o pak ma... Katilja ma fresh. Pupën gëmë. Nga sa që aty anëj. Në për klopat virës, që kënë në që muzikë na për shambull, shumë kanë bo klobat pore për i cojë kongë. O njërë e go, kapitalia. Që i kanë lypë kongë, për shumë të shumë a kapitali 100 shishe, edhe i kanë qilë 100 shishe, se 50 ose 10 shishe, që a këtë di. Në me thonë kanë përfitu klobat shumë, moj kime katile kanë ndru komplet, me 10 tonë, komplet e kanë ndru me nimi për fema. 10 e gjysë. 10 e gjysë. Jo i kongë, mas 100 shishe, ju, mas asoj pore pore, u dolë me njerë që këtë. Edhe moj kime katile ka këty me nimin për fema, se gjithë femës, letë fitoj maj miri, letë fitoj Kosova. Unë e rëndësio pjesmore, o në vlashtë. Tom, vesh pëse majku të katilë, dëshish o ma e rej. A e thejeve të televizion? Në rëndësio më të ajo pështaj. Më rëndësio pjesmore, apë ljusk? Në kanë tonë fillan që me kapitalë. Okej, në rejbëll edhe në me majkë, në me thonë për delë që jenë, keme kapitalë dhe në në majkë, që dhëtë më dalë. Po dhe e rëllë i Po këndërkësijem. A ju i në antja? Po, dhe... E ke konga ju në, e na e kënë duela ju, se shpëna rras nesë për më duke, së vishit një kërë. Normal. Ani dhe të më fiksojna. Qo? Ti do shme qika, jetë e ovejtë. Shpëna pak publicitet? Pak publicitet këthejm pas pak në emisionin Matri, emisioni... PMAM. Po.